الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تندروج مرلي يمي مبارغون افيالوه تبين عمريتون صلى الله عليه وسلم تسلتي كبر مبليض إمام بخاريو për rregullimin e tërbijes së muslimanit. Andaj kemi arrit të kapitulli i quajtur nga ana e Imam Bukhariut, kapitulli i nëmmamit. Nëmmam në gjuhën arabe është ai cili bart llafe për mi prish njerëzit. Andaj kanë nxjerr disa prej haditheve nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë alaihi salatu wassalam, la yadkhulul jannata qattat. Transmetim tjetër, la yadkhulul jannata nammam. Ai i cili bart llafët mesin e njerëzve në mënyrë që ti prish ata, që tua prish raportet ndërmjet veti, ai nuk hin xhennet. Pra nuk hin xhennet pa u djeg në xhenem. Nëse është për besimtarë normal që në përfundim do të jetë në xhennet. Mirë po, ajo që duhet ta kuptojnë nga ky hadith dhe hadithet e tjera është se bartja e fjalëve e luan rolin e sehirës, e magjisë. Andaj Allahu Gjellë Gjellalu kër e ka qërtuar El Walid ibn al-Mughira në Kur'an prej paganve, qëfar i ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu? Ka thënë Hemmazin me shaim binemim. Ajo është që talët me njerëzi dhe bartë lafen mesin e njerëzve. Dhe këta Allahu Gjellë ka cilësue paganin me këtë fjalë. Gjithashtu të surja që ka na kejtë e dina, Teb betje dhe e bi lehebim vë teb. Ju e dini se Allahu Gjellë ka malkue agjën e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe ka malku gryën e vet, gryën e agjës vet. Dhe kur e ka cilësua gryën e agjës vet, çfarë ka thënë? Wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Dhe gruaja e vet e cila ban drum, ka ardhur komandë se ja ka gjujt therrat pejgamberit selam para kambëve. Dhe ka ardhur transmetim dhe tefsir tjetër, hammalat al-hatab është se i kam ledhë mua betët dhe i ka shpërndana për njerëzi për mi prish ato. Ku ka shkurna për mezlisë dhe ju ka tha njerëzve, a e njëtës ka tha Muhamedi, a e njëtës që shishin përla ata dy, a e njëtët atë tjetën që a kishë ba, dhe kështu i ka shtije fesat njerëzve, Allahu i ka malku në Kur'an. Për këtë asyje tha Allahu gjelën në Kur'an, në surën el-Hujurat, ja ejuhel ledhina amanu, in gjaekum fasikum binabain, fe te bejenu, o ju besimtar, o ju musliman, nëse ju vjen një njeri pa moralshëm që ju bje juve disa lajme, shqirtoni mira të lajme. Këshirni mira janë që ashtu ajo, entusibu kaumen bijehele, se ka mundësi me godit një popull me ignorans, ka mundësi me godit një popull pa dije dhe pastaj hinë gjenem, pastaj hinë gjenem dhe thu filani valla më ka thonë se ki njeri keqo. E ti që ki vërtetu që o njeri keq, që shtu i kanë thonë njerëzit edhe për pejgamberin selam që ki o njeri keq. Po ma e ka pagujt me gjenem ata. Deri sa ka zbit Allahu në Kur'an, në surën El Furkan, se njani prej njerëzve ka ardhë me pranu fejen të pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka ardhë me pranu fejen të Muhammed alayhi salatu wassalam. Udhës pak para se me hijen Mekke, i kanë thonë disa prej njerëzve, ka thonë ku i të shkue? Ka thonë jam të shkue me pranu fejen të Muhammed alayhi salam. Ka thonë ja sirbaz, mos gabo me shku se gjene keqja, mos gabo as mi fol. Dhe kje kanë dru udhën. Thot Allahu Gjellë Gjellaluhu duke e përshkujt këtë njerin ditën e kiametit. Kur delki ditën e kiametit, që ka ban? I kaq gishtat. I kaq gishtat. Thot ja wejlete,
O i mjeri unë të khadhtu ma rësulli se bile, pse nuk shkova të pengamele sëlam, pse ngova unë atë nuk mërinë atër të pengamele sëlam. Ja lejteni, thot o mjeri unë, po pse be e bona filanin dost. Pse? Sepse këta dosta, këta njerëz, bartës lafeve, me dy lafe e prishin një familje, me dy lafe i prishin njerëzit. Dhe ki vinire, s'ka prishin mes njerëzve masë hireve, pos që e bojnë njerëzit ka bartin lafe. Andaj për nga mërë a.s. dhe selam, kër ju tha sahabeve, a donim ju kalzu kusha njerëzit më të mirë, thamë poja Rasulullah, tha janë njerëzit më të mirë, ata si ta shqip që ta kujton Allahum. A janë disa njerëz më të këqi për të cilët apo jam, a donim ju kazu kush janë njerëzit më të këqi? Tan poja Rasulullah. Tha alayhi salatu wassalam, janë ata njerëz të cilët ecin me bartje të llafeve. Ai punë ka çata. Piktu te ai. Ti e di, si ti unjesh me tan kafe, hajde vallësi. Pse ti apo ska thua hadithe? Ne çka ka zona kush ka thon, kush me kan kanet, kush ka me kan kapi kafe, kush ka deviju, kush ka udhzu, ka zona? Po ti punë tjetër nuk kije. Ka thënë Allahu sallallahu alaihi wasallam, "El mufsiduna baina al-ahabba." Këta i prish njerëz që duan mes vetë. Ata duan që shkonin prish. Pastaj çka thon, "El bahun al-bura'a al-anat." Shkojnë në këshillin e njëri i pastër, s'ka kur gjë, asnjë njoll, munohen me anjit në njoll. Munohet me anjit në njoll. Al-anat është me ranue, me mundue. Po këta sy të ndëruar që më të li, nuk ka cilësi më të lik mas shirkut dhe kufrit. Dhe gjunaheve të mlojat si zinaja se sa bartja e lafeve. Bartja e lafeve. Deri se ka thon Aliu radiallahu an, a i cili e ban gjunajin e tjetri dhe e kalzon të njerëzit, a në gjunajin njësoj. Njone ka boni gjuna, ti shko një kalzon njerëzve. A pove që kishë bo? A pove, mirë, ti ku e kalzon, qëfar së lijmi ki? Jetë u gëzu me një gjunat që ju ka po zotin toka. A jetë u gëzu që një gjunat që arën toka. A po? Deri sa thot Shejhul Islamu Tejmi, rahimahullah, ka do njerëzi gibetin e bojnë në formë të farë, në formë dhe voçmërije. Edhe që i sa të hungjësh me zizot, e paveve filanin gjunabe, gjunabe, shka si kishë ndodhë, kishë bodo gjunabe, ashtu kështu. Thot Shejhul Islamu Tejmi, këja tu hakmir dhe jatina, ama këta që atë të thonë gjunabe, gjunabe, e ka sa për mbuloj, se me ardhë dikush mi thonë, po pseve po kalzon, pseve pe folë këta, thot po mu po mdhimët, Allahu e din që në zemër sa t'ju dhimë. Për këtë asyë të ndëruar që marli, ruju një prija tërë që ju bartin lafe. Herë një njëri të Hasan al-Basriju. Tha, o, Hasan, tha mu më ka arë që ti më kibo mu e gibet. Më kibo gibet. Hasan al-Basriju ishtë djetari madhi muslimanve, kishtë takue me cindra sahabet për nga Merit a.s. Se janë disa njërës, menojnë se shka bojnë vetë, banë edhe qetëri. A keni pasur thotë, po apo unë e bajë kësë për bajka. Dhe me ki, e Bubekër Siddiku e ki qetëri, apo? Dhe me unë e kumë po ki gjuna e qetëri. Erë njëri kështu të Hasan al-Basriju dhe i tha, tha më ka arë lajmi se më ki bo gibet. Keni pasur disa njërës? Ti i thë uajnë dhe rumë, qka banë tisë, do me thonë që e mojnë ke. Ka arë lajmi se më ki bo gibet. Qka i tha Hasan al-Basriju, shiko qka i tha. Tha, o vla musliman, unë nuk baj gibet, tha. Se pasha Allahun, nëse kësha bo digan gibet, e kësha bo në nëntej me babën temë. Tha po pse me bo nënën e babën gibet? Sepse atë qka e baj gibet ja dërzoj pse vapët e mija. Nëse dikujnë e kështë dërzu, ja kështë dërzu babës të nënës teme. Pra nëse meriton dikujsh me bo gibet, banë e nënën. Qa të gjuna është ka po do mi dhonë? Ja pja nënës tëne, ja pja babës tëne. E ku më dikuj tjetër? Mirë po kështë qfar argumenton? Argumenton se të njerëzit ka qenë për hapur se bartja e lafeve kamri dhe deri tek nivellet e larta. Për këtë asyje Hudhejfe radiallahu an kur ardhi tabiin Hammami dhe i tha, o Hudhejfe, tha te khalifja te Uthmani radiallahu an pi bajnë lafët, pi a qojnë lafët kështu ashtu, ai nuk foli hiç, veç ta ka thonë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qattat, nuk hin jannata ai cili bart lafët. Të ndërruar që marli gjunah prej gjunahave të mloja, fesat për fesatëve të mloja, bartja e lafeve ta lu në rolin e medjes, e cila renën të bandë vërtet dhe të vërtetën të mojnë renë. Për këtë asyje duhet me lutë Allahun subhanahu wa taala që Allahun me narujt prej bartësve të fjalëve dhe me erujt vetë vetën mës më kam prej bartësve të fjalëve dhe mës me bartë fjalë andej e këndej e me i prish njerëzit. Për këtë asyje të ndëruar që marli për nga meri jonë sallallahu alaihi wasallam një vargë hadithësh e ka qortuar bartjen e fjalëve. Një ditë për ditë për nga meri sallam ka qenë duke hecë me shok të vetë edhe i ka po divorra edhe ju ka ndalë, mësë më ka ndalë, nalu që të ditë në vorë janë të dënu, ama nuk janë të dënu për dënu gjunat të madhë që e kanë menuat ose kanë menu të madhë,
ama gjunaja i madhë. Ka thonë i parja të dënu se i ka bajt lafët, a i ditja dënu se kër e ka bo urinë nuk u ka rujt. Kër ka shku në taharat u ka rujt, u ka përlije. Ka thonë këta se kanë menu gjunat madhë, ama kjo gjunaj madhë Allahu Gjellë Gjellalu. Ka thonë ata janë të dënu e pasaj për nga mërë a.s. e ka morë një degë, një lule, e ka vendosë me ta. Ka thonë ndoshtë Allahu i aleton pak, ndoshtë Allahu o aleton pak. Shiko, në varë dënohet njëri ju, pse? Se ka bajt lafe. E lusim Zotin e madh Gjellë Gjellalu që Allahu të na përmison, Allahu të na uzon, Allahu të na merimeton, Allahu të na regulon në çështjen e fesë tonë. E lusim Zotin e madh Gjellë Gjellalu që Allahu të bareke ve teala na ruan nga sehirja e bartësve të fjalëve, na ruan nga magjia e atyre të cilët dëshirojnë me i prish marrëdhënien ndër njerëzore. E lusim Zotin e madh Gjellë Gjellalu që Zoti të bareke ve teala na uzon me Kur'an, na përmirëson me Kur'an, na mundson Allahu që të pendohemi nga të gjitha gjunahat, na mundson Allahu Gjellë Gjellalu që të jetojmë me islam, të jetojmë me iman, të jetojmë me ihsan, të jetojmë duke adhuruar Zotin e madh subhanahu wa taala pa i bërë atij asnjë sen shok. E lutim Allahun Xhelel Xhelalu që Zoti on te bareke ve taala aty ku ja kemi çollu, ajo ka qenë prej Allahut, Allahu na shpërblej, e aty ku kemi gabuar, ka qenë prej meje dhe prej shejtanit, dhe lutim Allahun që Allahu na fal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا, اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا, اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.